Edhe pse në tabelën e hyrje të shkollës është vendosur tabela me emrin Adem Jashari, dokumentet zyrtare të kësaj shkolle ende ndahen në emrin e vjetër të shkollës së 7 Marsi. Një dokument të tillë e ka siguruar edhe televizioni 21. Në fillim të dokumentit përsëri figuron emri i ri i shkollës, por i njëjti është i vulosur me vulën në të cilën është ende emri i vjetër i të njëjtës. Ministri i Arsimit Arber Ademi ende e pret kërkesën e shkollës për ndryshim të statutit dhe riemërimin e saj dhe pohon se ky ndryshim duhet të reflektojë vullnetin e komunitetit ku shkolla graviton. Çfarë do lloj kërkesë, iniciative që do të ketë adresuar deri te unë, sigurisht se të njëjtën do ta mbështes dhe do t'i japim pëlqim, jo vetëm për këtë rast, po për të gjitha rastet generalisht, për çfarë do emërtimit të shkollave, të institucioneve të tjera arsimore, do të kenë mbështetjen tonë në qoftë se një iniciativë e tillë mbështetet nga komuniteti, prindërit, nxënësit në të cilën graviton shkolla. Përderisa ministri prej kërkesë, drejtori i shkollës Halil Palloshi thotë se iniciativë zyrtare për ndryshimin e emrit dhe statutit ka dërguar përpara 4 vitesh dhe tashmë janë në pritje. Thotë se përgjigje ende nuk ka marrë. Ne me iniciativën e këshillit prindve, këshillit drejtorë shkollës, kemi bërë kërkesë deri në komunë edhe në ministri. Prej ministrisë nuk kemi marrë përgjigje. Po kërkesën e kemi bërë para 3-4 vite. Edhe s'kemi marrë asë një farë përgjigje. Kjo nuk është shkolla e vetme në Çajir që pret ndryshimin e emrit dhe statutit. Të njëjtin probleme kanë edhe shkolla fillore Hasan Prishtina, e cila vulat i ka ende me emrin Rajko Zhinzifov, por edhe Imri Elezi, e cila me vula akoma rezulton si Nikola Vakcarov.